Godzilla është vetëm një prej filmave që mund të ndiqni në Cineplex Kosova gjatë kësaj kohë tash pas lirimit të masave. E besoj që ka qenë lajm i gëzueshëm, njëjtë sikur që është hap gastronomia diçka tjetër. Me dëfrimin do të flasim për gjitha detajet. Dëfrim, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Na që jemi në studio. Gjithashtu, gjithashtu. Faleminderit për ftesën. Jemi disponim, po besoj gëzueshëm tash pas lirimit të masave. Ditë që e kena pritë, domethënë. Ditë që e kemi pritë. Definitivisht ndoshta edhe është bërë shumë ky izolimi edhe gjithçka tjetër dhe çdo lirim masi po na gëzon shumë. Njëjtë sikur ndodhe edhe për kineman. Shumë e vërtetë se dyqysh na ka ajo periudha 2020-s ku dyqysh o dasht atëherë me e pranu këtë punën e izolimit, po mandej kur u hap, kur fillu me u kthye, me punu, tash prap më mbyll, keni fa në ndryshimi, ashtë pak i kur të doktori, kur e din një herë që atë ka ndodhë, më ndi herën e dytë, rezervosh me shku. Por me gjithatë, prej dje ka fillu funksionimi Cineplexit, edhe që shëpash prej dje dhe interesimi i njerëzve për me ardhë dhe me vizitu Cineplexin ka qeni madhë. Kështu që qështë është e kërik të më për juve? Paj, këgja mirë na faktikisht kena qenë pregatitur. Me gjithë se studiove si përshë mundet mi kënë zderu. Edhe studiove që kënë bëllë në kam pas marë shumë filmat mirë, u patën pregatit për premierën e filmit Mortal Kombat, që u desht tash me shty për këtë ejte, që është një film kështë që shumë njerëz e kam prit, sidomos se kjo ka qenë edhe loj. Në loj që kanë lujt njerëz të po flasë ma herë në Nintendo së një PlayStation, edhe një generat kështu, themi tash edhe rinis, po deri dykon 30-35 jetë e njohen, edhe filmi tash kur ka dollë, ka bu këgja shumë bujt mave. Shë që na u pregatitëm për premiere krejt, po kur ardhëndimi mu mbyllë, tani ke këgja një dëshprem ashtë. Shë që tash... Me që ta të hapja ishte shpejt, shë që nuk po ankohemi, masi ndodhe shumë shpejt me u hapë. Të martën zakonisht të konsideroni si ditën e kinemas, edhe sot është të martën, keni fest atje në Cineplex. Kinemas janë qmimet me, du mëhon, biletat janë me zbritje, filmat në 2D janë prej 2,80 €, nërsa në 3D janë prej 3,90 €. Ka filma, dikon, i kemi 7 filma në program, është filmi Godzilla vs. Kong, që ka qenë... Trailerin e pomë para bisedës. O, që pat ardhë, si me thonë, një avë para se me umbyll kinemaja, do mëhon, për këtë izolimin që patëm. Është filmi Honest Thief me Liam Neeson, ka ardhë një film komedi edhe aksion është me Mel Gibson, një aktor shumë i njohën. I kemi filmat edhe për fëmi Tom & Jerry edhe filmin Soul nga Disney. Kështu që ka një program të mirë që njerës mundën më ardhë me pa, mirë po që vlenë me të cekë është që këtë javë, për shamëll të entën, i kemi 4 premiera që vinë, është kjoj Mortal Kombat që... Të 4 të branda ditës e entë? Po, të entën vinë, Mortal Kombat që për mena, është një film shumë i veçantë me Benedict Cumberbatch, aktorin britanik, është një film i bazumë më në storit vërtet, me një spion britanez i cili shkën në Rusi si spion për me zgjidh një farë konflikti kështu që njët këgja shumë në histori, po s'pe shpjegoj ma shumë që me po në film, është filmi The Courier e ka emrin, në onë është i bazumë në gjarët vërtet, e kemi filmin pastaj Nobody, edhe kjo është një film aksion, edhe vjen filmi Raya the Last Dragon, është filmi Disney të shpërfmi, në onë 8-4-tit janë filma të ri, edhe se cili për i tyre, tash para se më ardhë të, i shikova është kjo website i Rotten Tomatoes, është website i kritikve të filmit, se cili për i tyre i kishë marrë këtë gradën që e cekin ata certified fresh, dhe më thonë njën me vlerësime shumë pozitivet prej kritikve të filmit, shu që po besoj që shikust kanë me pas një mundësi shumë të minjën që edhe gjatë javës që po vjenë, po edhe në vikend, sidomos, me po me shiju botën e filmit, kështu në ekran të madhë. Ju ka mungu këgja shumë. Dëfrim, do doja shumë të dija nëse të ajntën do të ketë ndo një organizim më të veçanë, si që bënë ju zakonisht në kursil një premjera të reja, me rosin e këtyre ka dhe të premjerave. Që të ajte jo, po e kemi vendosë që të shtunën edhe të djelen në vikend, do më thonë, kemi me bu një aktivitete për fëmi, faktikisht për qëtë filmin Raya the Last Dragon, është filmi Disney, është një film që po besaj fëmive kam ju pëlqy te për shumë, kemi me marë face painting artist, balloon artist,
mënyrë që fëmijët pak më më u argëtu, sepse sa kanë dalë prej këtij izolimit 12 ditor, kështu që kinemaja veç është një vend shumë i preferuar për ta, kështu që në weekend kemi pas një organizim kështu dedikuar për fëmijë. Arsyeja pse s'po mujmë të ajtën ose në mbrëmje me bu për tritur në diçka, është për shkak të orës policore që po na kushtzon shumë. Për shkak se për momentin filmi i fundit që po duhet me lëshu me u transmitu në kinema është ora 8 mbrëmje. E na zakonisht kinemaja... Në mujtë me arritë të 22-30. Kinemaja zakonisht për shemë në e kena pas filmin e fundit në ora 11 mbrëmje u lëshu filmi i fundit. E krejt këto orarët prej 8 dhe 11 janë mas shumë t'i sjellin vizitorë, sepse është koha që njerës t'i krymë punë, të shkojmë pushojnë shpe, mandejnë mbrëmje, shkën edhe relaksosh kinema. E kjo përna dëmëton pak si shumë, kështë që përna pa mundësën me organizu diqka. Me gjithat mirë që kemi mundësi dhere në 22-30 me ardhë dhe me po filma. Por, si do qovë, to organizimet e cilat po bëhen, si që është edhe organizimit të shtunës, sa po është e fështirë me organizum në masat në cilat veç po funksionoj momentale? Paj, na pe organizum një farmënyre këgja letë, përshkak se i kemi 6 sala, edhe për organizojmë orarët në qatë mënyrë që mësë me u konfrontu njërës me zvejtë shumë. Shama se cili orarë, për orari tjetër i ka gjysë më ore distancë, dhe më thonë kohore, në mënyrë që ata që futën sala mësë me u grumbullu me shumë njërës tjerë ose kur dalin prej sala mësë mu taku me tjertë. Në qëtë mënyrë po mundohemi sa dhe pak me i evitu grumbullimet në kinema, mirë po edhe në kinema jenë të gjitha, dhe më thonë, si pas protokollit Ministrisë Shëndetësisë, du të më respektu distanca, e kemi dezinfektuust, pasnej në sala, se cilë ullëse ku blejmë biletat, nga dy ullëse anash janë të zbrasta. Dhe thonë, sigurohet distanca 2 metra edhe brenda në salë, gjë që është, dhe thonë, si pas standarteve, edhe kështu deri sot s'kemi pas problem. Po flasë prej kur u patëm rihapa të rejnë shtator, me këto masa kemi kalu shumë mirë, e mira është që një ditë me u largu krejt edhe këto kufizime, edhe me mujtë me funksionu kinemaja qësh, që shka qenë duke funksionu, mirë po, po shpesojmë që gradualisht me ardhe dhe dherin atë pikë. Në fakt, jo vetëm masat solën problem në mirë funksionimin e kinemave, por pandemia bëri që të prishet komplet sistemi i filmbërzve dhe përgjithsisht realizimeve filmike. A pos shumë dryshme. Ka që ndashur shumë premiera me udhonë, ushtrujtëm për vitin e ardhëshëm, shumë premiera në për kinema po ashtu ka që ndasht me u anullu, është prish komplet sistemi i planifikum. Ka pas përshamon edhe filma shumë të mëdhaj, përshamon James Bond ka pas me dalë në nëntur të vitit kaljum. Njëherë është ty në janar, pasaj është ty në prill ka pas me shfaq, ta shprej prillit e kanë shty në tëtor. Krejt filmat e mëdhaj që zakonisht cilin te për shumë njerëz në vizitor në kinema, po shtyhen, po shpesojmë që përshamëll tash e kemi Fast and Furious 9-shin, është një prej filmat në ajtë këti viti, kjo është në qërshor, po shpesojmë që derin qërshor, ose me këto masa që i kemi, ose edhe me u lecu pak, shpesojmë të mësë shtyhet, sepse është një film që të gjithë kinast e shiojnë me po në përshkak të aksionit, efekte filmike që i ka, po dhe të kasës aktorve. Mirë po, ndryshimi maj madhë... Jo prej filmave që s'ka rritë me u bo bajat. E, kurde. Ta është generatat e reja që vinë, pëllojnë me këshyra ta që i kam po ma herë se këshyri mo. Puna është ndryshimi maj madhë që ka ndodhë, po mëne kështë një industri të filmit, ka qenë se për para, kur jënë realizu filmat nga studiot e mdoja filmike, filmi mas pari ka fillu me u shfaqë në kinema. Edhe ka pasat themi rukëtimin e vetë, 2 muj, 3 muj, varsisht sa ka pas interesim ose shikoshmëri, është shfaq veç në kinema. Pas e ka kry rukëtimin në kinema, është shfaq për shemën në ka dal me ble, kështu me CD-a ose me downloadu, ose me ble online, ose këto platforma televizive që jenë tash. E ndërsa tash gjatë pandemis, një ndryshimi madhë është se filmi tash kur po del, premierë, themi, që atë ditë që del në kinema, del përpëzojnë edhe Netflix, ose në Amazon, ose në HBO. E kjo është një sen që shumë po i dëmëton kinemat, sepse njerës po mundëm për shemëll me marë direkt edhe me po në shpe. Normal që nuk krahasohet eksperienca me po një film në kinema, përshka këtëzërimit, teknologi, sekreto që janë, mirë po, prap është një përqindje që e dëmëton këgja shumë kinemanë, na përshpresojmë që studiot e mdoja
tash me hapjen e tregjeve, se shumë, në për shumë shtete në Evropë veç kanë fillu me u hap kinemat pas lockdown që e patën. Kështu që në momentin që hapën kinemat, edhe studiot e ndrojnë qasjen e tyre edhe vazhdojnë me i sjell filmat njerë në kinema e pas taj në to platforma televizive. Ashtu edhe qysh ka funksionu për sëmbari. Për duke qenë një si filmi, do dhe atë ndaleshën pak edhe të këto ceremonit e filmet, që veç u mbajtën krejt ma ndryshe edhe këto. Jemi mësu me i pa në përsalat ndryshme të mdha. Tekson bëhet edhe ndarja e qmimeve me ceremoni prestigjose, por prap ndodhe pak online, pak në sala. Po kjo, të mëllon, është që kjo sfida e pandemisë që edhe në shumë shtete, tash ka hala endë shtete që vishë janë lockdown, edhe tash ka ndryshu definitivisht kjo industria e kinematografisë, edhe si pas lajme që po lexoj është prej industrie më të goditura kështot prej pandemisë, ekonomikisht, dhe e ka ndru komplet këtë qasjen si të film bërësve dhe si festivale që jënë organizu. Një gjë e keqë është përshama dhe në Kosovë të ne, shumë filma kam pas vendur, që jënë prodhu në Kosovë, kam pas me u jep kinema, në një kohë që temi ajo koha kur më rritëm na në fillim 2020 se patëm e më rritëm një pikë ku pat u këthy shikushmëria e filmave vendur në kinema, shumë u këthy. Edhe interesimi veç rritej, e bashkë qatë moment, dyqyrë që e më rritëm një stat shumë të mirë, erdhë pandemija dhe tash shumë plani janë anullu. Shumë premierat filma vendur, shumë gjirimet filma vendur janë anullu. Gjë që është dyqyrë për të ardhë keqë, mirë po... Qa kemi me bo, po shpresojmë që vinë ditë matë mira dhe me u rikëthy aty ku kemi qenë. Po shpresojmë shumë që një gjeti të ndodhë së shpejti, dëfrim falimderit shumë për krejtë informacionet që në dhe saj përket Cineflexit edhe po shpresojmë me u taku për herë të tjera. Falimderit shumë dhe i për juve. Ishte knatësi. Tani u shkua pak me shku me marketing edhe me u këthy për me vazhdu këtë edicion të emision.